Po, ndjekëm këtë deklaratë të Besir Demirit dhe trajnerit Goce Sedloska, ashtu siç ju paralajmërova, do të kemi dy mysafirë në studio për të folur për ndeshjen e sotme, e cila është historike edhe për Shkupin edhe për Ballkanin, pasi që është ndeshje play-off vendimtare për të hyrë në grupe. Me mua bashkë në studio është drejtori i Ballkanit, Nderim Nexhiti, Shkupian, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjetë. Dhe nga ana tjetër është drejtori sportiv i Shkupit, Omer Bunjaku. Omer, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Përshëndetje. Do ta nisi me Nderimin, sepse është hera e parë që kam në studio dhe është mysafir. Do nëso është Shkupian. Nderim, ke luaj tërë... Mysafir në shpit vetë. Mysafir në shpit vetë, po. Ke luaj tërë si futbolist në shumë klube, edhe të venet e por edhe në ndërkombëtare, Wolfsburgu, Hertha, Lirsi, gjithmonë profesionist. Por tani ekipi në të cilin po merresh me menaxhim përballet me ekipin ku ti e ke filluar karrierën si futbollist në pjesën e emocioneve, më tregu si ndihesh. Po patjetër që është një gjë shumë e veçantë. Besoj që rrallë ndodh kjo, edhe nëse dikush më përpara më kishte përmendur që do të vjen një ditë që unë si drejtues i një klubi do të vinë në Shkup për të përballë me Shkupin, ekipin e familjes time, ekipin ku jam rritur si futbollist. Ekipin e Lagjes, të më thonë, në Qajirë, gjithë dhe dim se ne Shkupjant si kemi qenë dhe sa të lidhur jemi me ekipin tonë. Normal që se kisha besu, por futboli është zhdëri pa parashikushëm edhe gjyra tila ndodhin. Dhe normal, artan tjetë e kësove, unë gjatë karierës kam ndru klube, po kjo është një diçka me të vërtet e veçantë dhe normal. Ka emocione shumë, por e kemi të nda anën emocionale, sepse këtë gjë kemi profesion edhe japim maksimumin në ekipin ku jemi tani. Është pa tjetër një ndjenjë shumë e veçantë dhe atë që kolegu im Omeri në fundjavë që ishte në mision, e tha që është pa tjetër që është një gjë e jashtëzakonshme, sepse po përballen dy ekipe shqiptare dhe në fund njëra prej tyre të paktën do të jetë në grupe. Për neve për gjithë duhet të jetë kjo një festë dhe besoj që ashtu si që është gjithë Shkupi, gjithë Shkupian do t'i presin mysafirët nga Kosova, do të njëjtën gjë do t'a bëjmë edhe ne atje dhe në fundi futbolli luhet për këto gjëra dhe besoj që duhet shifet si një festë dhe shpresoj që sa më shumë të ketë tifos në stadion, si këtu ashtu edhe në Prishtinë. Po, futbolli vërtet është interesant të sjellë në këto sfida të përballë edhe me ekipin tënd. Që kur ke filluar karrierën, kur jemi të kjo pjesa emocioneve, ndërim edhe baba juaj ka drejtuar njëherë Shkupin, por edhe Armendi vëllai ka luajtur pak për Shkupin. Ata për këtë të bëjnë tifosonte, për Shkupin apo për Ballkanin? Këtë tanite, unë në familjen time dhe gjyshi jem ka luajtur për Shkupin. Do të thonë, jemi gjithë me traditë, edhe gjithë kemi luajtur për Shkupin. Babi ka drejtu, Armendi ka qenë pjesë e Shkupit dhe normal që ka shumë emocione, unë si kam pyetë se nuk kam qatë ngushtoj të kjo pjesë, si dhe qoftë. Nuk i ke pyetë se për këtë do bëjnë tifo? Po, s'mund t'i pyetësh se qa do të thojnë. E dim përgjigjen. Do t'i shojmë sonte në tribuna nësa arim t'i gjerojmë se do t'i shojmë sonte po si lave gola po i gëzojnë. Omer, sonte treta e vërteta, eliminim nga Champions League, eliminim nga Europa League, a mendon se Conference Liga është e vërteta për Shkupin dhe ndoshta ku të mund të por sukses? Realisht është një shans shumë e madhe për neve si klub, por për gjithë qytetin dhe gjithë shtetin dhe gjithë shqiptarët, kudo që janë. Tu ta cekë edhe këta se shqiptarët s'kan çka humbin në këtë ndeshje. Një ekip do jetë në garat, dhe është një sukses shumë i madh, përse cilla do që tjetë do jetë ekipa e parë shqiptarë që do të lunë në garat e Conference Ligës. Po besoj që ajo ekip në jemi ne, jemi më të pregatitur, kemi më shumë do shtë edhe prevojnë se sa Balkani, po kemi respektin më të madh për Balkani, pasë që i njofëm shumë mirë, i njofëm drejtuesit, i njofëm ekipën, ka një ekip shumë kvalitative, po si që thëmi ne dhe të gjithë tifozët tonë, jemi Shkupi dhe në përshtërsi din t'ja dalë në gjithë mund. Po thone se ju jeni më të pregaditur, i keni ndjekur Ballkanin, ata nuk janë pregaditur, sa jeni pregaditur ju? Jo, sa, pak se ato janë pregaditur dhe ato i din sikur ne që i dim, ato i din pikat e dopta tona dhe pikat e forta tona, po të shofim këtë dhesin i lojë si lojë shahu me dy trenerave tonë, respekt për të dytë, dhe në fund
prapë them në do në në lojatale. Ai ai janë më të përgatitur se ju Shkupi apo Patjetër që Shkupi është një ekip i cili ka, domethënë pas shumë viteve, është shpallë si vjet kampion. Edhe mendoj që kanë lojtarë shumë cilësor në ekipin e tyre, edhe pa marrë parasysh ndoshta me Dinamo kundërshtari i tyre i parë është një superfuçi këtu në ekipet në Ballkan edhe e kishin të vështirë edhe pse treguan me vërtet dy lojra shumë të mira, dy ndeshje. Me Shamrokun ndoshta nuk kishin ditën më të mirë edhe e theksoj që jemi në play-off edhe në këto dy ndeshje unë si lojtar kam luajt të them drejtën tre herë në play-off të garave evropiane, atër Conference Liga s'ka qenë. Me Rabotnici. Po, janë dy ndeshje ku patjetër ai ekip i cili do të bën më pak gabime, edhe ai ekip i cili do të shfrytëzon ato, domethënë momente që do të ketë, do të futet në grupe. Unë mendoj që janë dy ekipe shumë me cilësi. Ne patjetër që kemi respekt maksimal për Shkupin, por nuk kemi këtu në këtë vend tani në play-off nuk kemi ardhur rastësisht sepse besoj që në klub është bërë një punë jashtëzakonshme këto 3 vitet e fundit, kemi një ekip mjaft cilësor edhe do të vim të kemi ardhur të përballemi patjetër me Shkupin në këto dy ndeshje edhe unë e them ekipi i cili do ta meriton ai do të futet në grupë. E përmendit dhe edhe trajneri Goce Svetlovski në pres konferencë Shkupi ka pas rrugën më të vështirë, është përballur me ekipe më të vështira. A do të thotë kjo diçka? Shkupi, unë nuk e mendoj që ndoshta, është përballur, ka pas patjetër me në turin e parë ka luajtur me një ekip që ka qenë nga Gjibraltari. Ne jemi përballur me një ekip. Vetëm atë ka fituar deri tani. Po, ne kemi përballur me një ekip si Zalgiris, të cilin mendoj me pak fatin futboll nuk e kishim sepse do t'i kishim eliminuar. Ekipi në fat në short, ndoshta në shortin e turit dytë kishim, sepse na qëlloj një kundërshtar i cili nuk ishte në nivelin ton, por futbolli ka këto dhe ekipet pa tjetër që duhet kënë fat që të kalojnë turë dhe të kalojnë të arrinë në një moment si play-offi. Është pa tjetër mendimi trajnerit, unë mendoj që ndeshe e kaluar kundër ekipit nga Ishujt Faroe, klaksifiku ishte një ndeshe më të vërtet shumë e fështirë, sepse në opinion kur e thua Ishujt Faroe mendon që ata nuk din të hecin, nuk din të luajnë, por ai ishte një ekip i cili Bodoglimtin e fitoi 3-1 në vendin e tyre. Ishte një ekip me të vërtet shumë i papërshtatshëm, por arritëm fal penaltive në fund ta kalojnë. Edhe unë mendoj që të dy ekipet me plot merit janë aty, të kishim pas më tepër fat, ndoshta më herët do të ishim kualifikuar në grupet, pasi që ta kishim kaluar edhe në Zalgirisin edhe Shkupi kishte pas pak më tepër fat, ndoshta me Shamrokin do të ishte që tani në grupë. Sidoqoftë dy ekipe me plot merit në play-off, dy ekipe shqiptare dhe të shohim tani nga këto dy ndeshje, dy përballje se kush do të kalon më tutje. E komplikuat pak sa lojën e parë, të ishit në avantaj 3-0, pasaj pranua dy gola dhe këto gola pasaj shkaktuan probleme në ndeshjen kryese. Ishte 3-0 rezultati dhe në ndodhi një gjë që normal nuk duhet të ndodhte, po sidoqoftë në futboll edhe në këto ndeshje nuk duhet patjetër 90 minutë që duhet të jesh shumë i vëmendshëm sepse të vjen edhe një ekip si ndoshta po themi si Klaksviko i cili të shënon dy herë dhe pastaj vështirësohet çdo gjë. Për atë besoj që e kemi marrë mësimin, leksionin nga ky duel edhe jemi shumë përgatitur sonte edhe për këtë duel me Shkupin. Edhe një pyetje për Asdal Omeri. Besir Demiri dje në pres konferencë tha se ne jemi të përgatitur, jemi favorit sepse liga jonë është më cilësore. Ndërima, është më cilësore liga e Maqedonisë nga ajo e Kosovës? Besir Demiri ka kohë që tani nuk është në kampionatin e Maqedonisë, është por rikthehet pas disa viteve. Unë kam pas vjet e kam marr para 2 viteve në Kukës vet, edhe e njoh shumë mirë Besirin, e njoh shumë mirë kampionatin e Maqedonisë, kampionatin e Shqipërisë dhe të Kosovës. Unë besoj që edhe Omeri ndoshta pajtohet te kjo. Unë mendoj që në Maqedoni kemi dy ekipe për momentin, të cilat janë ndër më të organizuarat edhe që kanë një rivalitet si Shkëndija dhe Shkupi. Në Kosovë ka një rivalitet më të madh, futbolli është në rritje këto vitet e fundit, financiarisht jemi shumë më lartë se Maqedonia, edhe ndoshta se Shqipëria me shumë mundësi. Kështu që unë nuk du të them që spajtohem me Besirin, por besoj që
Edhe kampionati i Kosovës nuk është, domethënë, më i ulët si Maqedonisë. Pa e anashkaluar, pa e ulur çdo gjë këtu. Omer, si mendon? Cila ligë është më cilësore? Padyshim që Kosova ka rritje shumë të madhe, po vetëm apo të mundoja për parë, për të më lart, po edhe unë një të mendim me Besirin, ku Maqedonia ka më shumë kvalitet, luhet më shumë taktikisht, ku në Kosovë shoh shumë ndeshje, duke anashkalu Ballkanin dhe ekipet e tjera, atje më shumë shtrihen se sa luajnë futboll dhe ka shumë futboll e luhet me një tempo shumë më të ulët. Më lart është në Shqipëri, ku ka qenë nderimi atje, ku luhet futbolli më i shpejt, po Kosova, nëse vazhdon kështu, dhe ne këtu në Maqedoninë, nëse jemi me këto hapa tjera, mendoj që ato do na kalojnë shumë shpejt me kvalitet dhe me gjitha kushtet e tjera sportive. Të kthehemi te ndeshja Shkupi Ballkani, këto dy ekipe zhvilluan një ndeshje miqësore në Strug. Ballkani aty shënoi fitore 2-0. Shkupi kishte disa mungesa, por sa mund t'i referohemi kësaj ndeshje miqësore për ndeshjen e sotme? Besoj që ato të gjitha kanë provojnë e madhe, duke fillu për ndërimi dhe trenerit të tjera, dhe nuk do mbështetin të ajo ndeshje, ku ne atje kemi pas ndeshjen e parë, kemi qenë me shumë mungesa të mdoja, ndoshta edhe Ballkani ka pas mungesa, sigurisht që po, që edhe për më zgabov që edhe për Ballkani ka qenë ndeshje e parë, ose e dyta maksimum. Po, është në këtë një lojë ndryshe, janë këtu dy finale të mdoja, që është presioni shumë i madhë, ku dihet se po të fitohet se qka, ndoshta po me siguri karjera çdo lojtari do merë një kahe tjetër dhe të gjithë në klub, sidomos lojtarët janë të vetëdijshëm se çfarë 90 minuta kanë për para sonte. Po, të flasëm edhe njerë edhe me ndërimin për ndeshjet miqësore fituat, në të ndeshje miqësore, por sa reale është ajo ndeshje, një test në vështë? Ndeshje miqësore janë thjesht, kemi qenë fillim përgatitjeve dhe nuk mirën. Normal në futbolin profesionist nuk është faza përgatitore, stërvitjet, ndeshjet janë më shumë të rëndësishme për përgatitjen e ekipit. Nuk mund të mirët për baza e ndeshje që kemi fitu Shkupin, kemi lujt mirë edhe ne edhe ata, ka qenë thjesht një ndeshje ku të dy trajnerët kanë provu lojtarët dhe gjendjen se ku janë. Kjo sot është një gjë krejtësisht tjetër. Një finale, do më thonë dy finale në fakt që do të luen, dy ndeshje të jashtëzakonshme dhe dy ndeshje të cilat ndoshta edhe ne dhe Shkupi në 10 vitet e arshme nuk do të kemi këtë, si të themi, fat që të përballemi në play-off me një ekip që ku shanset janë reale si për njërën anë dhe anën tjetër për të futur në grupe. Mendoj që pa tjetër, nuk ka dilem që është një ndeshje, do tjetë një ndeshje shumë e mirë dhe e theksoj. Ato dy, ajo ndeshje që është bërë në fazën përgatitore nuk mirët si baza dhe tani edhe të dy ekipet janë në play-off, kanë zhvilluar ndeshje nga 6 ndeshje, më në Mosgaboj dhe jemi në një nivel krejtësisht tjetër. Po, dy ekipe shqiptare, shqinje të afërta, Kosova me Maqedonien. Omer, a ka informacione sa bileta janë shitur për ndeshjen e sotme? Nuk kam informacione të saktë, apo prej me dy kohë rreth 10.000 veta shikues, gjithsej, ku kemi bërë ftyrje dhe po shoh ka interes të madh edhe prej Kosovës që të vinë të gjithë atje, kam cek edhe më herët në emisione tjera, të jetë një fest, pa marrë parasysh kush do jetë fituesi, në fund të tregojmë gjithë botës se ne dim të bëjmë edhe futboll të mirë dhe të gjithë në fund të festojmë, pasi që e cek edhe njerë për dy klubet, për gjithë popullën është histori. Me Dinamo kishte më shumë tifoz, me Shamrokun pasaj më pak kishte tifoz. Sonte si për një të jetë? Normal, pasi që gjithë e dimë është koha dhe pushimeve, koha të gjithë ku nuk janë në Shkupë, dhe është në një fat pak më i mirë për Ballkanin, po që presoj që dohet numri ma. Sa është premio e UEFA-s për këtë ndeshje, flitet për miliona euro për fituesin, 4 milion nësa kam dëzhu. Aty dikon duhet jetë të gjithse, pashtë që aty janë organizime dhe gjithë të tjera që shkojnë, edhe gjatë kësoj periudës që kemi kalu, pashtë që kemi hargjuar cifre maramense shumë të mdoja, edhe si në edhe si Balkani kemi posë utime shumë të mdoja, dhe nuk është e letë kjo faza, s'pak për drejtusit e klubit. Po, besoj që kjo shumë që do jetë edhe për neja, për Ballkanin, cilat dhe që tjetë vitur, do jetë se shumë ndime madhe për të ardhur. 4 milion euro, nërim,
Çfarë do të thotë kjo shumë për ecurinë e klubit për fazën e më të tjeshme? Nëse fitoni, kupto. Patjetër, jo, është, unë mendoj që për çdo klub nga këto vende, si Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, një shumë e tillë afër të ne është afër 3 milionë euro, domethënë që është futja në grupe në Conference League. Unë mendoj që është një shumë me të vërtet mjaft e konsiderueshme, mjaft e mirë dhe kjo do të patjetër që është një lehtësim shumë për pronarët e ekipit. Te ne kemi një pronar i cili ka 4 vite që investon shumë në klub edhe është viti parë që tani ky investim pak po i shpërblet edhe shpresojmë që të paktën ta bëjmë më të mirën edhe nëse arrim këto grupet pak a shumë edhe pse kemi qenë normal, edhe në një kohë si që ka qenë kjo 2 vitet e kaluara në kohë pandemie, gjithë bizneset, gjithë njerëzit kam pas vështirësinë çdo gjë, ne kemi qenë shumë stabilin sa i përket pjesës financave, edhe normal që kjo do të ishte të paktën një shpërblim edhe për presidentin, edhe për investimin e tij, edhe për klubin, edhe për çdo gjë, do më thonë, sa i përket të armës në klub. Kur jeni te shifrat, a keni ndarë një shumë për rast fitore, për premjën për lojtarët, dhe nëse keni ndarë, a mund të bëni publike, sa është e shumë për fitore? Ne kemi pas një bisedë dhe sot besoj presidenti parandeshës do t'ja u thotë si që kemi bërë dhe i tani, po në këto moment, do më thonë, në këto ndeshje, unë si vetë si një ish lojtar, si ish futbolist, të them që çdo njeri që është nga aktorët aty në fushë sot, kur të futesh në një ndeshje play-offi apo në gara evropiane, për asnjë moment nuk të shkon as mendja të se sa fiton apo sa do të fitosh. Kështu që unë besoj që sonte duhet gjithë ata që janë në fushë të luftojnë, sa i përket Ballkanit, të luftojmë dhe të japin maksimumin që të arrijmë një rezultat historik edhe një gjë të cilën do të ishim edhe klubi i dytë pas Skënderbeut shqiptar që do të futej në një kompeticion kaq të madh në grupet të Europës. Përgjigje diplomatike nga nderimi s'po tregon. Ndoshta më erdhi na tregon për Shkupin se ka ndarë një shumë sikur që e tha nderimi edhe unë e thash më herët, kjo për të gjithë lojtarët është një ndeshje ku do ndrohet karriera gjithë atyre dhe motivi më i madh ajo do të jetë se po si do të qoftë do ta kenë edhe një premio shumë të madhe, dhe po sigurisht edhe ne ende gjithmonë premio tipën parandeshës dhe në parandeshës do t'ja thojmë lojtarëve. Cila është pika më e fortë e Ballkanit për ndeshjen e sot? Po pika më e fortë është futbollista trajneri patjetër ne kemi një trajner i cili është i njohur në trojet tona, për mua mendoj Ilir Dajo. Po, është një trajnerët më të mëdhenj shqiptar. Edhe këto i kanë treguar edhe rezultatet që ka pas gjatë karrierës së tij, patjetër. Forca e Ballkanit, ne jemi si një ekip normal, kompakt, një ekip forca më e madhe, besoj që është që kemi 90% grupit më shumë se 3 vjet bashkë dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme besoj në futbollin e sotëm. Okej, Omer, pika më e fortë e Shkupit? Pika e më e fortë e Shkupit, të ta cekë edhe njerë, në ju bëjë ftesë gjithë shikuzve që punon ndjekin në gjithë fletarëve të Shkupit të vinë, dhe pika më e fortë e onë të jetë se sonte publiku në tribunë që do të nga përkrajnë dhe të jenë lojtarë jonë i 12 që do t'i shtinë lojtarë që t'i apin maksimumin edhe më shumë se maksimumin për vetit. Po thoni që tifozët janë pika më forte në Shkupët, nuk e di nga Kosova, me sigurit do vinë edhe tifozë pa tjetër, nga Suareka, ka interesim. Por gjithë Kosova, se faktikisht ju përfaqësoni gjithë Kosova. Një ngjarje historike, sepse normale dim që futbolli i Kosovës nuk ka shumë vite që është pranuar në Evropë dhe po ecë me hapa gjigant për para. E vetëm e gjë që çdo herë kur dalin në për emisione, gjë në vetëm që e them është duhet sa më shpejt infrastrukturat përmirësohet. Edhe po u regulua dhe kjo besoj që çdo vit do të ketë ekipe të cilat do të përfasojnë ekipe të ndryshme në Evropë. Okej, për fund edhe një pyetje, jeni dy ekipe, edhe Shkupi dhe Ballkani kampione për kundërshtar, besoj që do të tentoni që ta mbroni sërish titullin kampion. Kë shihni si kundërshtar më të fortë në Ligën e Kosovës? Po, në Ligën e Kosovës, pa tjetër, janë ato ekipet të cilat kemi luftu edhe gjatë vitit kalum, në krahasim me Shkupin të cilat kanë vetëm një shkëndit të cilat e kanë përballë këtu, ne kemi atje një 3 apo 4 rival të cilat futen me ambicje që të fitojnë titullin. Cilat janë ato? Më shumë të unë besoj që këtë vit do tjetë një përbalje ndoshta mes neve dhe dritës. Pa janë është kalu normal Gjilanin, Lapin edhe Prishtinën, po mendoj që ndoshta direkt e luft për titull do të kemi ekipin e dritës si vjetë. Kjo mesaj për Ardian në Hio?
Ardia nuk ju e din mesajin tim, kështu që e din mendimin tim, kështu që besoj në regull jemi vetëm. Okej, okay. Omer, ndërimi po thotë që ne Shkupi ka vetëm një kundërshtat direkt për... Për të fituar titullin kampion. Edhe vitin e kaluar, pam, se ne në fund e kishim gare me Akademia Pandevi dhe jo me Shkëndijën. Ku Akademia Pandevi ka bërë disa përforcime të mëdha tashi në fundi. Njëkohësisht edhe Struga do të ishte një ekip shumë e madh, ku edhe gjithë drejtuesit nuk po im shefin ambicionet e tyre dhe besoj që do jetë një garë ma e fështirë se vitin e kalum, po ne jemi të pregatit dhe në fond, shumë bindje thamë që të dalë në kampion. Po, Makedonia Gjorgje Petrov e mund sigurisht, kët... Sigurisht edhe Gjorgje është atje, ka një ekip shumë... Me fituar. Ka një, po, unë e thamë, po, do shta... 2-1 ishte rezultati minimal. Gjorgje atje është mes neve, Shkëndijës, Strugës, Pandevit atje janë këto 5 ekipe që të luftoj. Mirë, Omeri, nuk po pajtohet që kanë vetëm një kundërshtar. Unë ju falenderoj se të katë që ishë një ndatë për këtë përbalje me Somerit dhe nderimit, ju uroj suksese për ndeshën e sot më shumë, si që thatë, sonte nuk ka humbë, sepse përbalën dy ekipe shqiptare, cita do që të fitoj, do të kualifikohet për në grupet e Conference League. Ndërim, falenderit, falenderit, falenderit që ishe një safirë, që ju e së ndruar, ju falenderit për vëmenjën me cilë në ndoqët, bashkë në papshë.